Magjia është një prej veprimeve më të këqija, më të rënda, më të rrezikshme, më dëmprurse, që bëjnë zarar më shumëti në veprimtarinë e njerëzve. Për çfarë duhet me pas kujdes? Madje dëmi edhe rreziku i magjisë nuk është vetëm te ai i cili aplikon, është shumë i rrezikshëm edhe te ai i cili i beson. Me i besu magjistarit përfundon sqeni musliman, nuk je besimtar, ma nëse i beson magjistarit. S'mund është me i besu edhe Allahut edhe magjistarit. S'mund është me i besu edhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe filan sihirbazit ose filan matrapazit. Ndërsa me thonë dikush, veç shkoj të këqyri që ka po thot, hiq pa i besu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot 40 ditë nuk i pranohet namazi. Qërë sa të rezikshme jenë refleksionet e veprimeve të matrapazve, të sihirbazve edhe të magjistarve.